Pa dyshim që të gjithë do të donim që festa të zjasni më shumë dhe së bashku me to dhe dekori festiv që krijon pa dyshim ngrohtësi dhe atmosferë familjare, por gjithçka mbaron pas datës 6 janar. Në qytetin e Durrësit dhe qendrën e dytë më të rëndësishme në vend pas Tiranës zyrtare, gjithçka i është kthyer normalitetit prej ditësh. Zbukurimet festive në qytet janë hequr dhe të njëjtën që kanë bërë dhe qytetarët në shtëpitë e tyre. Durrësi historik dhe portual i është rikthyer normalitetit me rinisjen e aktivitetit në institucione publike dhe private, të gjithë kanë nisur në të përditshmen e tyre, duke nxituar për punët profesionale dhe familjare. Durrësi duket i qetë pas festave, gjë e cila pasqyrohet me trafikun më të pakët të mjeteve. Me vrullin e ditës duket se festat i kemi lënë nga pas dhe ajo që vjetre është fakti se 2023 nuk do të jetë një vit i lehtë.